Kolegët dhe vetë polici që vrau Klodian Rashën dëshmuan se pa 25-vjeçarin në përpjekje për të mbushur armën, ka bërë disa manovra në një rrugicë në afërsi të kupolës dhe në fund ka tentuar të largohet në drejtim të banesës. Efektivi Nevaldo Hajdaraj pretendon se kur qëlloj 25-vjeçarin, ky fundit i ka drejtuar një send që në dukje ishte armë, 100 metër larg policia ka gjetur një pistolet e cila është dërguar për ekspertizë. Dyshohet se Iriu e ka hedhur armën, por polici Nevaldo Hajdaraj ka menduar se ai vazhdonte ta kishte në dorë. Pas marrjes së dëshmive të efektiveve që ka ndodhur në vendin e ngjarjes, është zbardhur se 25-vjeçari është pikasur në afërsi të një peme, i është kërkuar të ndaloj, por ka nisur të vrapoj dhe ka kundështuar policët. 25-vjeçari Klodian Rashaj, ekzekutuar një ditë më parë nga efektivi i policisë së Tiranës, është përcjell ditën e sotme për në banesën e fundit. Hetimet ndërkohë në lidhje me ngjarjen vijojnë, ndërsa deri në këto momente akoma nuk ka dalë rezultati i armës e cila është dërguar për ekspertizë. Shokët e Klodian Rashës, të cilët janë rritur me të, deklarojnë se 25-vjeçari nuk ka patur asnjëherë armë. Arma nuk i ka përkat, nuk i përkiste Klodian Rashës. Nuk i përkiste, a ishte me ne deri në orën 11 të natës. Nuk ka pas problem. A i dilte nga shpia, deri tek lagja 5 minuta larg, në shpi prap, nuk ishte probleme, nuk ishte në hasëm, nuk ishte konflikte, gjithë respektonin, nuk ka pas arsye për të mbajtur armë. Kum shi, kemi djalë shumë i mirë, s'kemi pas asnjë gjë për atij. Shumë i mirë djalë. Jo, nuk e mendoj akord. Të dëndose kjo. Djali ka qenë shumë i qetë. Me drejtësi kërkojmë, drejtësi në këtë shtetë që kemi ne nuk gjënë të dha. Janë manipulime që manipulojnë në përmjet ati të ndjeri që së ngrijet të flasi vetë. Kjo është e gjitha. Ndërkohë hetimet për zbardhjen e ngjarjes vazhdojnë. Polici vazhdon të qëndroj versionit të ti se ka qëlluar pasi 25-vjeçari dyshonte se ishte i armatosur, ndërkohë që pritet ekspertiza për të hedhur dritë mbi vrasjen që ka marrë vëmendjen e opinionit publik.